Ndërkohë Gerë, si të duk, cili të duk momenti më pikant? Përveç se pa tjetër shpallja e dy finalistëve, po momenti më pikant në Big Brother? Momenti më pikant ishte ajo përballja, mund të themi, Donaldi dhe mungesa e Trixës në gjithë spektaklin, sepse pritej që Trixa të paktën të ishte tek Darka, e përfolur dhe ajo zi po e priste që të shkonte, dhe pastaj kur pa vetëm Sapianin me Arditin dhe Palomon, e kupton sigur umër zi pa. Po, dhe Big Mama dhe gjithë po them tek ta banorët, sepse më bën shumë çudi domethënë që Arditi dhe Paloma e kanë kritikuar çdo prime Donaldi dhe ishin ata të parë që shkuan për qafuan etj. Domethënë duket sikur mirë ka marrmalli, kritika nuk shmang. Duket sikur e pritën të gjithë banorët aty. Domethënë të gjithë e pritën që Trixa do të vinte, të paktën deri në fund të spektaklit. Po domethënë ideja është që ajo gesti që ose arsyeja pse Trixa si ngeli atë ishte një gjë domethënë super e vogël në krahasim me ato që ka kaluar Trixa me Donaldin, dhe duke parë çka ka kaluar Trixa dhe jashtë nga komentet apo ofendimet apo të gjithë paragjykimet që ka patur të Big Brother, dhe të bëhet një batutë, një shaka e tillë, domethënë siç bëri Mali që ishte në kontekstin e batutës, aty mund të kishin bërë batuta të tjera, e kupton? Domethënë Trixa i bishë me Donaldin duhet ndahet, domethënë me të gjithë batutat që ka bërë rrjeti për Trixën, e kupton? Po mbase pikrisht për këtë nga që ka patur kaq shumë reagime, ajo është përballur me një lumë kritikash, mbase edhe sharjesh, edhe nuk e ka pasur as pak të lehtë, me thënë të drejtë. Dhe pikërisht për këtë mbase i ka ardhur aty ku s'mban më, dhe kemi dhe ka përshtypjen reagimin e Angelinës, që është kushërira e saj, apo jo, pikërisht tek faqja e Ermalit, pasi ai bëri sqarimet e veta që ishte thjesht një batutë etj. Po ta shohësh Ermal, siç e the, dhe vetë jemi miq, ta siguroj nuk është prek nga përmendja e personave të tretë, sepse Trixës i janë fut parashuta me të tilla provokime dhe nuk ka reaguar sepse nuk i intereson. Por është prekur nga batuta pa lidhje e Salsanus për vrasje e therrje dhe të qeshurat histerike të banorëve që ajo i konsideron të shumë të afërt. Ti e fillove, po u përkejsua nga të tjerët që qeshin akoma me humor të 95-s. Kaq, Trixa ka të drejtën e gjithë botës të mërzitet dhe të marri çfarë vendimi të doj, sepse boll ka toleruar. Kjo fjala boll ka toleruar, them që thot shumë.